Ria Kurti. Partia Demokratike e Kosovës e ka akuzuar qeverin Kurti për emrimin e zyrtarve serb me të kaluar të dyshim në institucionet lokale e qëndrore. Deputetja kësaj partie, Blerta Deliu Kodra, ka përmendur emrin e Oliver Ivanovicit, Milan Radojqicit dhe Radoica Radomirovicit, duke thënë se të njëjtit po vlerësohen nga qeveria. Së fundmi, sipas Deliu Kodra, emrimi djalit të Radoica Radomirovic, Nikola Radomirovic, drejtor në komunën Leposavicit, ka implikime direkte në karakterin e shtetit. Si pasaj, qeveria Zdravo ka zgjedhur njerëz në institucionet publike me bekimin e kriminelit Radojqic. Qeveria Zdravo ka zgjedhur njerëz në për institucionet publike me bekimin e kriminelit Radojqic. Ta shë shumë e rëndësi të dijet kush janë ata persona për cilët Radojqic ka pasur vot. Në këtë baner, që e kemi prezentuar sot si Parti Demokratike e Kosovës, i kemi vetëm prej tre prej tyre, të cilët në asë një mënyrë apo tjetër, cilët një farë mënyrë janë vlerësuar nga kjo qeveri. Pra, kush janë të tjerët që ky kryeministër dhe kjo qeveri i ka emëruar në përpozicionet të ndryshme me urdhën e Radojqicit. Ndërkaq për audioincizimet mes shefës së grupit parlamentar televizis Vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila dhe ish deputetit të listës serbe, Slavko Simic, tha se edhe qytetarët duhet të jenë të shqetësuar. Ata që janë emruar nga Albin Kurti me bekimin e Radojqicit, të mos jenë duke kryer ndonjë akt antikomtar, antishtetror për interesa komtare të Serbisë në Kosovë, të cilat interesa sot fatkeqësisht mbrohen e realizohen përmes Albin Kurtit, përmes Mimoza Kusari Lilës e përmes Milan Radojqicit. PDK ka përsëritur kërkesën për zgjedhjet e arzakonshme duke thënë se qytetarët duhet të ndalin rrugën e turpit e të degradimit. Edhe një tjetër parti